Përshëndetje mjesërisë bashku, vijmë transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion me hapësirë në flesht informativ të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Presidenti Turk Erdogan viziton nesër Tiranën, ku do të takohet me presidentin Begaj dhe kryeministin Rama. Ai do të inaugurojë edhe xhamin e re, ndërsa muslimanët do t'i përfaqësojë myftyrit të Tiranës Gazmend Teshe dhe jo kryetari i komunitetit musliman Bujar Spahiu. Një ditë pas dhunës, Partisë Demokratike në protestë reagoi jashtë për një nga partitë kryesore të Partive Popullore Europiane, CDU-ja Gjermane, me një gjuhë të qartë e konsideron Sali Berishën si fajtor për frymëzimin e dhunës dhe thotë se duhet ishte në burg. Sali Berisha është përjashtuar totalisht nga proteste e partisë së tij në atë që u quajtë nisje mosbindjes civile për qeverinë teknike, por që erdhi me vandalizëm. Bardhi Anoka në ndrejtimin pa itinerar nuk i quan demonstruesit nën balkonin e Berishës, i cili pas tubimit foli për grevën dhe ngujim. Argjita mungoi, ja marbëri asnjë mbështetje protestës. Sezoni turistik 2025 do të zhvillohet me rregulla të reja. Qeveria do të caktojë hoteleve një kapacitet minimal shfrytëzimi, ndërsa tatimet do të shkëmbejnë informacion me Booking dhe Airbnb që t'i ballafaqojnë me deklarimet e bizneseve. Zona e Stëblevës në Librazh njihet për prodhimin dhe cilësinë e lartë të patates, por fermerët ankohen se prodhimi shitet lirë nën Kosto për shkak se tregu është i mbushur me mall importi. Banorëve të Floridas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke u evakuar përpara se vendin të godos uragani Milton, që parashikohet jetë një nga më shkatërruesit që ka goditur ndonjëherë bregun e gjirit të Floridas. Gjatë mbrëmjes, presidenti Biden paralajmëroi se largimi nga zona ishte një çështje për jetë a vdekje. Mungesa në ekipin kombëtar për shkak dëmtimesh, përveç atyre që nuk u grumbulluan në dy sfidat me Çekin dhe Gjorgjini, humbet edhe Myrto Ozonin, ndërsa Silvi njofton për herë të parë sulmuesin e Spartës së Pragës Indrit Tuci. Shqetëson edhe gjendja e Kristian Aslanit.